Okej, okay, ja ku jemi këtu së bashku me Rezarta Shkurtën dhe presim edhe Zajminën të navi. Ndërko... Para se të fillon intervjista... Po, që po bërë? Po i përmbajem pa këngësime, urdhërën nga i pje. Do pi. Hajde, kasëm. Hajde, gëzuar. Florian! Shumë goja më i motë. Mere, Flori! Jo, nuk pi. Qar? Jo, nuk pi. Nuk pije? Jo. Për aki është më? A, jo. Pse? Nuk pi. Raki? Jo, jo. Da pish me fund? Jo. Me fund! Raki. Bravo, Floriani! Bravo! Piu nga Zajmina, nga rakia Zajminës. Bravo, Florian! Qa këtë një zemra urdro, se t'karën dhe kjo gjëja? Në ndërshme a gjëte, se këtë po kërkoja gjithë ditën. Këtë po kërkoje. Mirë. Si unë djeve në skenë? O, oh, shumë mirë. Qarë për ngocat për ty? O, oh, që me ndëmë. Jore. Po. Edhe t'ju që përndet. Po dishe nga gjitha të këngë me performansa për gjithë kërgjësën në këto vite, sot e dhe gogja i qetë. Nuk e di, a shu e ndjeva, doja që këtë herë t'isha unë, kënga, publiku dhe një më falë. Dhe gati, regjisori Pali Kuk është dashuruar me ty, sepse em artistikisht, sepse pash një gjirim të pa. Nuk e di, edhe unë ndjeme për këdhelur nga Pali, vërtet gjithmonë më kam anitur, jo se nuk surprizohem, sepse një regjisori madhë si a i pritet punë mrekullueshme, po më duket se më kam bajtur pak më atër. Ka unësi. Hej, Ardian Gaxha, keni mbritur në 3 milion klikime në internet. Përshëndetje për publikun. Keni bërë namin, keni thyer çdo rekord të mundshëm të gati çdo artisti shqiptar. Kush e ka fajin? Kush e ka fajin? Ja, ky. Që që mendëm vajzat, që që mendëm pas të. O, Florian, që që bëjt në skenë? Hajde i kemë bashkë në skenë, se do të alësh të skenë në shumë. Hajde i kemë bashkë në skenë. Hajde i kemë bashkë një. Hajde shpej. Hajde, more, se nuk duroj, gjithaj publik, që me zi të pret. Hajde një, mjep një mikrofon tjetër, apo po mbajtë mikrofon. Hajde me mua, hajde me mua, hajde. Hajde. Hajde këto. Oh! Forca! Ja, Floriani, që e doni kaj shumë. Këndoje live për publikun. Forca! Ngjyra e kuqe, këndoje, bashkë me sallën. Ngjyra e kuqe shumë në gjamë, është e veçantë, ishë më ndi krejtë, jemë të në mbanë, të që duan të kemë pranë, por kanë të kanë, se zemrën ti ka me të dhanë. Falëm diri. Po të ngrije në këmë, ka që i vogën, po të ngrije në këmë publiku e pabesushme,